Alo, Çinkaya'm. Ayo, Çüşi, mir. mir. Çok uvan. Çe mir, ti çüşi? Nëm ishe qërë si jo orë. Shka ka ndo? Shumë kom hik. Ka me fol qëtash... Do t'me fol gjës qysh me babin, bitë mama, bitë, bitë, bitë. Ka me fol nona, nona ka me fol. Për kaza ku një... Oj, ma një kjo, a jërë, a? Martin? A mujtë... O, ta hongë... Quk, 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 si zeti je bo. Pasha, zotin, më kam ajtë... Je bo, bu dog. Dresh me sy, më ki bon, vish ku përshkojsh të to që do ku përrish, ka jav dit e ka si... A dit njëri pa... Ta shumë... Nuk... Ta ha dresh, ta ha... Shka tha, shka tha, të kumë bo dresh? Jo, a zotë dresh me sy. Martin, mos më thuj dy herë. Tu ma hice pasha, ti rreze dillit, qashe mirë, m'ki dollë, me ka një kalë, edhe një e kisha marrë se ti, dy i kisha bo. Me di që më delë qështë. Heq, nuk i nevëj, vesh me mu bolle ki, një sa një qënë, veç i këshyrë punë të tua. Qështë është nona? Mirë shë a zëtë të falë atë bona. A zëtë ishë resh, veç këm kesh, Martin, me të. Se mërë? I kishë harru kam të ndili, e veç kryt nër qodër. O, shkrëm, qyqës, ja, kom, t'ju kishim bo. O, ja, bo, zotë. Të ja ly me krem, bo, ja, bas atë të shpia, ja fladit, ke keshën e për... Me të shkethën është një të shkethën. Për, thejke, kur, su ka fladit, qërë, që shma pru një ymri me më fladit, mirit, folja, ton, ka të bërë. A boni ma mirë mërë? Po, ma mirë pak, po, e kish marrë vetën, i kish pëlqy edhe ati pak. Deti, po, mirë, shumë t'fala, se lom ton të bënën, hajde, tha thuj Martinit, dilni, e kish i njatë me pri një kenqë. O? Po. Tha thirë edhe Martinin, tha shas zëte po me orë, me morë, pe marrë edhe prekozën, fmite, Martinin e... Po shkujnë a krejt, po hojnë a me shkinjit për qikotmi. Këta të mitë jënë dë maqina. Po mërë e di, mos më konë pare të mija. Shra zëte të prej këna sa ta, po nëjse më mërë bëllë, thujtë se... Po, jo edhe të mija tja, nuk jem veç të uat atë. Shkam, tha bre Martin qika, di shkam a kishë shtresu bre. Nëjnë mërë s'ko shtrasë. Qysh nëjnë bre Martin ish bo u dridh ke qika të te, ku hina kesh, tu mu dridh, mama shtres, tu më thonë, shka mi keni bo qikës? Aja ka lyp mu këthy krejtë, ke nëjnë, fata du me hi krejtë, adhe, nëjnë mërë, shka kemi lyp dhe mësë më kutë. E kusha, shka u bo? Ja, po, qërë ma një këtash, e kanë po ka tu mëni se ka arë që i kanë po shemë tu, e kanë po që i kanë dëvoj dy me e tragata, se rëdë, se thujnë atë ki e drejtë, e more mirë me shkollë, po, me zanot, po, atër ka tonë i ta ljupin që i kanë, a e që i ka për tjerët huj është e ke fumët. Apo din? Po, shë a zote qashtërë, se me konë... A njëshën të lypin, një e ka kjo smet, a thonë e shështë? A zote me konë pjellë e manikë, se mës me lyp, a zote bile bashkë që di që dej që tash s'ka ndo, të edin, shkaj bojnë Zvicër? Të edin? Mës, qërë se nuk është qësë një, une, asë nuk jetë të full me më gjembi, më shilje gujen, mës farë palidhje. Po, shuj. Ajo, sa hi për martes u bo, qef kom edhe one, mës me të rajt me qit në runos, qikën, ama më dhimët bre martes e për. Hajde shika e be, hajde prekozit qika. Ase mu shka popa, hajde gjithë të në një lush, hajde gjithë të në një lush, hajde lumë shilë. Hajde shë mami, për të fulljëm shuj. Na fok e ki. Bëfsh, hajde me qika me të lumë shilë durët. Mirë, të kalëzëva. Në shta shkoj. Tha me pre një kënç kismet. U, qika jeme të lumë shindurët. Lumë shindurët. Shkuna të dojta? Kena me shku kanë me pre dojt një kënç. Po, shazët e dhe ti. Se bashkë sa herje të orë të mnejt ma të shtrigulonin, kur një herë nuk i rrëdhe. Êshtë morë edhe pi botëse, pak pi nonëse, me ardhë pake, mi poa, mi aulon, aj bakshishe, aj zene. Më sërë të po hajgore preko. Popi, ngo popin. Unë jam të full, adi, të po më habet, nuk jam të gutë kur zhën, asë nuk ina të vendosë kur zhën, që i ka popit. Po tash, ina të full, babë e non, ina të full, si për e vlatë dhe vetin mo. A të morë veshtë, tash, e vogël si je, do vjetë, adi, i ki bashkë qërë zotit me të matë mirë atasi, kina hek kesh me të rritë, me munje, me shkollë, me atasi. Fasha zote, veç të cëllë që shë jam dollë në Zvicër, unë e me qita. Kem të full edhe me non tonë asi. Me këqyra tash njerëzit qërë popi, këto në Kosovë që shto është adet. Këto e shohin baba i mirë po, nona mirë po, robi mirë po, halki lypin qikin. Po, senin e mirë të në duj. A o që shto? Qërë, qashtë është, mirë po thot popi, se qërë, nga jeti mutën tonë. Me dëhët njëri qërë që i keme tash edhe i ke bonis të dy vjetë. Fëllë edhe ti ka pak në shqipë, fëllë ka pak. Ti mos fëllë, ti lemu. E i ke bo dhe 22 vjetë, ngëja ti momin. Ma mirë është me hinë runoz,
tani në rrim të e shty, ti bëll me po sigur që a peshe në në qëfar kohë orë. A penin, a peshe që ka pënina në Zhvicër. Shka janë të dit me bo qikë. Qëre, prekoze. Shka janë të dit me bo tri. Ngo popin pak, vish pak, ma njëke, që. Ngo popin pak. Na, në kina të thonë me të martu fil, për të zëtë rëzikin. Ata ti kime zgjellë ti. Po, adi, me po në ideal. Nuk është keq. Me po, me njoftu, me njoftu, me dolje, po. Po, tek e fundit një sok me pi një kofë, se nuk përshtot, se tash përpara i kanë martu. Shazët e shmi kanë vetë letra, kur më kanë jepër për qitë popin tënë. Sa pra të unë së të karo kesh, më në. Shazët e qatë note, si u martu, mu të jëtja, për herë të por, e kum po, që kur kum zhdry pikeret, besëm, po të hepë, që kjo nona ju të katër sahat, ku mbo të thonë, ashtë që kjo, jëmëre që kjo, jëmëre që kjo, dej sa mu ka afru popi. Po, këqërë sa qëfar jetë, e kjo në atë lumë të reqërë, qëfar shpije, far pasonije, e kjo në aboe, nuk ma prish popi për kur gjë. Tash ju të rritë e keni ma kalajnës, dilni, shini, fëllni me të, pse jo, se po të kalëzaj drejten, edhe unë e qefë këm, mja lidhë krytë pak se, orëtë ku he keqë, po të kalëzaj drejtë për qika, orëtë ku he keqë, orëtë ku he shtirë. Për të ty por, shazët e shkajmë të njënë. Shazët e myte. Len, më standa preft. Rujës. Pa shazët e në kesh për shika, e kesh për djemë. Se shazët e, se thonë, shiken e falë zote e vjen të mërë dreshi. Shështon, ka me ta fjallë e të një hershet, është e ka në mjë batësit. Një shazët e bëllë mirë. E, djallin të herët me muni. Njerë njët vetë pas ka fëllë miraj. Me muni, me hakikat e me të nasenet. Po ta merë nëj kudë, nëj komedit, nëj kënëbarisë, nëj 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 ta qëtë shpinë fare, munin e 500 vjetë dhe shka ka bo si familje, robi kesh ta qëtë fare shpinë, ta shte e vogël si je, vjeti ke bono, me ta prish, ta prishin. A zote jo, po, a zote po. One juve nuk jo prishe. Po, po qika jem. Shte, one të baj. Po, është mirë nga je. Shuj, pëse më ka gjuhe. Kë e qështë emocionuët si a gjapë, po është edhe kë, po e që ti, kështë Për shika ku ka zërë, shumë, gjem të apet ku i ka martu, atë të shush masi. Apo dhe këtë mirë kërëm ke morë mu, kesh gëjëm veshëm veshë, edhe njëm konë qika dikojt. Apo shë që shta bjen zëti, tak, tak, sa qëllim shilë sytë e jep tonën. Për që, që? Më skoj se kem njët me jep me njëherë, ka dole, se kem njët më gutë. Qëre, momi, në, mama, se kjo papa është emocional shumë, kjo që shtu ka bohën e dëmë, për lihi që tina, ngejem, momin, mama nuk qëtë me zërë ty kur gjë me bo, shazët e cilit pëlqen ty që ato ki me morë, ama nuk jam edhe one për mes me dole, me fëllë, po më interesën me dy kushor me lypë që qikë. Ha? Kushor, për kënë jetë e lypë. Bacabibo bo fjallë mirë. Kush? Baca bibi jemi. Usha zëte me di që me yllin bolja ka gjithë, baca bibi juti. Pra dalavergji se që në manikja qikën e vetë, mëset biba, kur e për jetë me mjanë zi qikës jetën. Që të imshën gumë traktërit kësoj pune. Kut hin biba aty dritë me sy njeri nuk shë. Ja shazëte e bëllë. As nuk vitet nona jote, as nuk vitet babi, veç unë e kom më vitet. Po, ani thuj, ani po thuj atë pa. Baca bi bosht i zote shpis. Qysh më vetë baca bi për qita me Martin? Me bo mira, nuk ajde pa... Shazote me ditë se tu ka me qilë bohët bashkë, për kënë e ka lybi bashkën tërë? Apo më gënë tash pak? Apo më gënë, po, të nanë qika, apo më gënë tash pak? Po, të ngëj, hajtë fajtë? Baca bi, mas pori, nuk u ka dërë me martu me zërë. Po? As nuk u ka dërë me martu të familja e minës, as kërkun as për vlatë vetë, as për kur zhjo. Nine, më kanë shumë u bo fjallë mirë, më kanë shumë për mësit, Martino, shika që ka bo dhe vetë, nëjë ka dole tash mani kjerë, i ka bo shika dhe vjetë, me dole me po djallin, i shjesëm tha namazja, i shjesëm tha të loma, tha dole në shjesëm. Kuj qëtëne? Fjallë po bjerë, në shë erë, së këtëne herë si janë po namazja. Qëtëne në kaqak pullave, ma mirë shijën e begenisën edhe ku e ju kënën knusit e krytë. Me s'fal palidhje, shekullin në steni po mi qëtën lomë, thmin mu po. E këshyre një një tjetën, a begenisin, as begenisin. Në baca bibë nuk ja ka dhonë. Ja, më papa. Kosh këngë? Të shuj. Jo, kur që? Për prekoze, në. Fjo ogje. Për ogje. Ane ogje, për në ki drejt një thonë që është. Oshtë i zotë i shpis, oshtë vlovi jenë. Edhe a i ka thonë nënës të...
edhe vet po. Se ka kur qysh. Nuk harrojnë fëmia Martin. Nuk harrojnë fëmia, mi kalon fëmit me pasyja. Na ka mush më pesë cent na ka mësh. Heq, i kam po vet se këta nuk janë të vogël e tash i shoh. Ani vesh kur qosh ta merr. Ta merr atje turkën ose ta zinë atje, ta merr nxisër, ta merr drogënoshin, ta merr atata, et nuk i kthehet ka 5-6 ditë me tupi rakije, tupi drogë burrat asaj. Atë mos thuaj Martin, çka na gjetë e vlodin. Çështë nuk kam shef. Kam shef djalin me begeniz veçika po shqiptar me traditën tonë. Kam shef edhe unë. Po dosmën me krosh thonë me 200 krosh me morën. Sa zotë kam ja bo dosmën si kam u mojtë në men. Ashtu as nonën nuk e kam as unë çashtu sku më bo. Po. Nuk kam të thonë se kimu bo. Po, nuk i dihet ta fesë. O, po më lënë të thëli. Një herë edhe une. A zone nuk kam qeftë më kjo me ma morë. Dhe qashtëm ka premtu. O më ka thonë së ta marë mami. Asë zhvicronin, asë zokun, asë kërkëneq. Ko me morë kënë të më thëni jo. Po ku të bohët se bebi biba. Aty mo lullës shel. Aty mo dritë kjo nuk shë. E me rritën e fëmin teme. E me bo derin ki dit. E me lonë me ma shumë biba. Diko në ma morë e vlodin në qof. E qka kom hek me rritë. E me pru tybe në ke bëki pëllë. Kësh! Si kusikin e vetë mërë kështë mërë. Paj me pas me në mirë, s'kod 3 mujtë ditë që jem këthy në shpita me pitina. Mbleshni ma që i ti foqën e zezë, të thonë se këj Patrikin me Martinin. E të fëllë foqët zezë, apo këjtën që s'po dinë thmija, s'po nina. A zotë djallin e livdoj. Pa. A zotë djallin. E djalli kujt është? Djalli tha është me shkull. I zetë. Djalli tha është me shkull. Djalli tha është me zanatë kjo është. E ka vulkanizerin e vetë. Tha pik guma. Tha boni be koditi tha ti ka tha tre bandazh të golfit. Nga rasht aty Shëk I ka tha katër Fela kesh Katër fele tha I ka të pel kalibrës Tu prit me Kaden tha ta ka shek ta shek ja ka shek vet me porën Mirë mas i polepet ka guma dhe i pas ka qatë fele ne Neve qika me na hek ma për aty për kur gjë hesh E i kuj në është qaj djall Po që shta bat se bibu djalli i zetit i zet veshit Kujt Uuuu Mami të shash Mani kjo Manikjo, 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 që prekozën i gëtuj? Manikjo, takuj, ja, ja, njëse o këfil, prekozën, mirë, ati ka shërru zëti sytë, atë kanë lënë me që me qikën për i zetë, që i tjollin i zetë veshët, atë kanë lënë me ta, ku i ki me ta, po e baca bibe livdoj, po kush e ka livdu, po baca bibe, naj, kajne qika e me, shkëpë e për më së për më rakte, që reku më shumë pas ullin, ndësh, bitë, bitë, ishë më stani, më s'ki derte. O, Martin, sesa, që shme me epqikëm për djallë të zetë veshë. Pa të kanë leon më, po kone kanë livdu për një shpi budol, për një shpi me pasuja, po sa e flam një lje vlahisë dhe ata dytë janë në kitë shehër. Po që shë bëm bol, ti që rëvë, zëti sytë me majat qikën mu, për i zetë veshë, vesh për s'për ma borë mu, dhe kanë në Zhvicër. Tu i posun e të mitë, e sa njeri tu vetë e të mitë për qikë, e tu i thonë qikën e manikës, e tu konë me jepë në vendë, si ku dhëtë, që shë bëm bol, ti që rëvë, që i kështem qëk qëk, atë puzi pak, uuu, pasha, qitë notë soptit, manikëm për stenda e bën, për stenda rafshtik i në gjitë që ta është për bibës, kë ka shkru më në gjitë në dytë atë për tina, që është bën bol me shku me ma prejkë mu i zetë vesh i qikën, atë i si dhijet. Në gëmë, ba të bibe livdoj gjëndi, ja, pa shtres, në kanë shtres të manikë, në po kryjë kjo punë. O, kryjët, për që u hi, për që u hi, o. O, hajde, hajde! Kaft hi. Ua, bakte deu. Au, ku për mund kaft hi biba mset. Pa, do ta mër. Shkoj. Ai ja qyshi. Hajde. Hajde drejt, çe drejt. Hajde prin. Papa, hajde. Hajde pa çabib. Hajde, hajde. Hajde pa çabib. Çi shje pa çabib? Shje ikuno. Mira, je mirë. Ai është në shinja, sinja. Mirë, ju ajni mirë. Apo lodhë sa po mërzitë sa. Tanat ka pak. Ju ajni mirë. Çysh është data e mine, fëmia. Mirë, jena, nuk më jena. Sa pa po një jemi një, dë, tre. Qësh të hojde, po hojde. Po e prekozë. Në flisë se gjonë sen. A, prekozë, ja këtu, a? Po, që me shika bom s'ka i kofë, dikon. Thuj prekozës dikon ka i kofë. Po, qërem mama qatën, këzhini. Kofe. Ka me limon një maqet, të që ka e. Pa ca biba vlodhëm. Se t'ka ardhë mizhë.
Sa ti pun për në avlodhe se? Disponim për qysh të mënësh kështë Jeta të shkëj vesh i disponushëm. Pa është një zëta për në epshit recept. Si shti veti të keqën e shumë. Qysh është ata e mine? Mirë. A është mirë? Valoj zhekë. A i ka kalua i noti? A për dënd tash? Pa i pu për qysh të qore. A e kini njetë me shku na ikona për shkënin deti ikona. A la shpem rrin. Pse? Ja si vjetë në shta ja. Të këtenë morovë, në mujë shumë shku. A s'po ta lëkë, heç marti një si vjetë? Edhe me nëjë bojë, ja si vjetë, s'ma ka kaki dhomin, heç. I po ta me t'njemi, më të cëri, a lëdhomër? Ja t'kuptoj. Keqë shënë? Ta fështë edhe t'u ka hopë ramë. No, no, mirë bu, që që shtu? Falim njërë shumë që ka jemi. Hajte. A, lumi mi gja që i t'ko. A, lumë në nëse t'kime. O, falim njërë, që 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 pë O, falim njërës. Nuk jem të i thonë për nuk pje. Ani, a kje kun soda, kje kusha në esanë në? Ju, po valoj, Martina bësh të nërhijet blinit. O, po për të mon fladë. E ku marru një hulloq. She. Me shpikir, ja, me vetë e kina nërheqë. Me shpikir shka lohmi. E ku më lidhë, më fillem edhe në fundë. Pa qysh s'pi jo vjetë morë, se ta qëtë njëri gozën, shka kogoj, me kanëp, me hulljot, me minën hulljot, me kanëp e me peshkira. Po nas po kena, me shku me bli hulloja, kështu hëtë marume. Bon shka duhen e bon shpejtë. Po shuj, Martin, se dë tensionin alt njëherë, bëva ki ardzën, mesin, sa katë, ma zi du t'mi këqyrë na me këllica, me... Ja, unë i rigoti, shu që stem. Qysh i rrën t'i gozën? E hulloti ka dole, aja, valla, s'po bon rahmet. Po nërgozuhet, po mështyn, 2-3 heri më rrë për mes në borë. E, qëtë kishët. A i baba nësarit kishë dik? Po. A patën fjolla ishët, a? I, ba, paj. Po, be, po, sëtë për sëtë s'po vjekush. Psa, po të hejken mërzina. Ja, ba, sa bibi kina të katonët, mas bile 5 dakika. Kesh ditën e porë, kur që ishë gulloshi. I, valoj. Ba shumë qërë pëse mirë, ishë në të, kështë në në jemë. Halloj, nështë o morë me kishë, kështë në synga, u poshë. E, që shë pashetë gozën. U poshë asin pashyre në të. E la, jemë. Ka kështu në pome, me hame gullash më dola. Që kime botës? E. Si të shakton. Aj, prekoze, po që shemi që. Mirë, jo, jemi... A jemi aqë që pas ka qëru ftyra që... Ja, mos e përmenat më habet. Unë kanë ornona për që të... Pa, që ja përmena, veç ja kom përmen burin që ka qëru ftyra. Kojna, për pikëzimit as notën s'kish flejt kjo. A e ki qenë me rëpë shpis? Po, falem pak, sot dhe masi. Ani, po pas e bimë të nëzhu drejt... Tash... Ha, i në bo gotë jo. Ja, ka pak me bo derë të dhe na, me full ka pak të dhe na. A më nga mati, ta shë thuj që i kështë tonë në veshë, ta shë aj... Ja, ja. Ajo është që nafë e kështë të lakni nuk ta pranën. Ja, ba ca bibë shikin e kam rriti vetë që shtu. Shazëtë... Ja kam rriti e shatë vetë me duart mija. E të rritë për ndirë të huj nuk quat kështu. A? Veshë janë i fistan të gotë. A? Dhe e minja... Trënaj të dishtë. Bo në pak mafoze, më sasi. Gruja ju të mplesni me Allah hëpë këtë kushe, pi që të behon e qikës teme. Shuj se e kom rritë për. E, ku kem të rani. Ku kem të rani, fisni kjo ti ku no. A shkojnë anë të burra pak, vaca bibon edhe ti flasin bashkë. A anë shkojnë, po thash në ta dinët. Po jë, ti vaca bib na e konsultat. Tirëm na që të njëherë në shpe, a shazëtën të mrejf mu një damarë që ikëm për t'jollë t'i zetë veshët, ja ka zëjt direkt t'i ben e ke jepë. Mas pore ty të rejt njëra, faliminirës për mënë, ju po me bërë gjëkëm. Po, heç, mësë në za me të, t'i peq, mu i shtu t'mira atu, di qështë. Valoj, ti më nësh me thonë, e kona që ka durve që i ka jote, po shihet që... Ka prinu se ftyra pishit. Për kësh? Qësho të nejtë një misionë. Shazët e mësterës shraun e kje i kishbo edhe valigjet goti munis për Zhvicër qikës me mjaprish edhe përshimin. Ja, ja, prekoze, bërë që mënë shmën e full edhe vetë. Për? Ja, ja, s'ka shka full. Jo, kam qa fulli. Ja, ja. Te, shile gujë. Unë e të kom thonë, sës... Ja, ja, me së tu. Unë e pa momin kështashtu nuk fulli edhe pa bobin, edhe kjo pun ka marë fund. Se ki qef, jep ja dikujna tjetër që ato ka tënë. Po. Po, e... Ose e minja të tja gjithë të kënë. Përse, smet një mongu ju, e kini zavendësimin me njëherë. Martin, t'ka dollë
shpija për durve, po t'kallë dhe drejtë, që në të të vetë heqë. Ja, ma në poshë është në baca bi, për të shumë. Vallohi, në shpita me orë mu më përzi që shto, nuk ka bo vakijet. E të se po na vjen me na përzi? Si jam të orë mi më përzive që të morë për hajrim të orë. Një shpi në kohë atje. Ja, ma një kemë dojnë. Në prekozit, në gojë shika popit. Baca bi është në shpit vetën. Ani mirë se vjen, let vjen, let rrin, t'han, për... Ma, ma, se jam i gjithë t'i obat, ma! Pin, ama për kësi pun shmës t'përzijet, s'ko nevëj, orë më dare, sheklin e stene, ta shazët edhe pijojnë vete, jën të e lypë qikën edhe në tri vena tjera një katë mitë, kalëzaj, në venat, për, të të mitë, për... Kjo e ko, për kozën, kjo e ko shikë dëvlautë. Ka e ko, po ne kom qikë të amën. Po, shashtu, po, shazote, po, po, edhe ne kom qikë të po, shazote. Po, shakti që në vlovit, e vlovit të amë, qa qikës jo? Që, që, janis, si artist. Që? Kujna? Që për harë. Qysh, shka të thonë? Mam. Nein, kein, keine Problem. Ich flieg sofort zurück. Schaki bo, was hab ich? Schaki bo. Dann konnau, se che du jarim të dosh me t'kallzu. Was hab ich, Schaki bo? A, ngam. Ju ka shko imre qa qenë Zhvicër. Po. Qashtu ashtë? Ty i rritë smin që shkini mund. Po në di, vlave jem ka hungë në buk shpesh në bau shtelni. Të mos me pos vak me onë bunis me hungë buk. Dil në tim. E. Ne, se s'ko dhe, le të fëllë. Nuk o që si jau di të këte na që aty. Sha këni kontribu për neve, për familjen tem. E une, pak, pak, thash, qysh mi jau këthy. Thash t'ja gjoj një vend të ratë e qikën e ju. Të e morë para sëshni, ku o të ornu në vend të huj, thë shama shtru e qika me nejt huj në që. Me nejt, ku e di unë e Bugara, me Lezeza. Jo, nuk i kena rrit në fëmit, nuk i kena rrit bacabib në fëmit, me malazez një, me bugora, me morre, jo. Nga më shumë të thërë, më dhe i me që kjo vlo, e në fund me gjithë në i senve, lohe asë në qëmë rahat. Shëzët e qaj ke bëti, si ka bëkosh. Fjarë mishë një moshti. Po, te po. Ti dhe mishë moshti. Po, piti e, po, piti e, shëzët e krejt. E këmë bo men, e këmë kërdin këtë. E këmë fëqiru, e këmë minu, e këmë fëqiru. Thash, ma mirë një omarë të qikën qëtu me shqiptarë, në kësër. E merë keme vetja që, se sa, me të hujë. E, të nejë që më kona borë, ka ordoja i gjërit i zetë veshit. Unë i zetin e di që avdale, është ahmake, e di. Qyshke bo bolë, bacabib, fminë tënë, me menu për djollë t'i zetë, qikën e vlotën. Qka është bolë? Kërgjë, mama, që të ka... Ju, pa bolë, ma, a, bolë. Ku që hekshë, ku fëna e bolë. Pa leqës. Nga, e kum po gjollin 2 metra ga, që e shpukëtën e komës. Që ajo është në rëndësi, se të është 2 metra gatët e ko shputën që ka që ajo dhe me thoni ka të natë mirat. Valohi me një dorë jam të atyre. A keshë që të në i sen, se për shputë, e për trëpë, e ko edhe... Po thot ka dhe shkullë, më një kjo, po thot ka... Qëfar shkullë? Qime me trunë kirurg nuk jam. Po thot gjë... Qësë është në shkullë ka bo? Qe, pëse? Qe, që shë jakone, ja kam suho zalotin, halo pa e po? 9 vjetë shkullë e kështë kujme. 9 klasë e kështë kujme. Iu, të gjuftë të reja, iu... Edhe krejt mirë, Zotë, jo rabese, ma, bull, mut, është kë, 7 herma i zjetë. Ja, ka ka zhuburit e kishë zanotin vulkanizerni. Po, dhe i kishë do fill, ne, më rraveshë. E, me fri, me shfri gumë. Ka, po shke, ki kishë mitë ranë. Po, mi ke, zervin tilat aty. Shëzët e baca pip, njeri pi gazepet, ka njerë dhe gazi i plasë. Ka pa haqji, mu. Unë e ju morë për fjallë mirë mu, bo ta pjithë dhe pak. Ta pjithë vola më bakë. Urë që dhe të bërë të patë të vinë. Rujën se pe përbinë. A do mo? A po do mo, o patë të vinë? Së sderë në atë këtë në herë dhe ma pak kam bo. Patë të vinë, që? A e tjera. A banë me të ndërprejë ta shumë? Nuk du mo. A? Ja qësë lukën që të përmisë dhëmë. Anë. Falim njerë, sa? Që, bocit, ma voli lërgën. Macabim, a banë tash me të ndërprejë, one? Po, po, falim shpetu shpetjuvin, e, o, si shpetam jam.
Po, ja, të shpëton, jo se në shpëton, po të në shpëton e je. Po, qërë, të shpëton e bjëm kamerë dhe që të shpëjit. Jem, na, Bacalbi, tash i në tornu ngërë vete, fëmija, besa shikakale atje. Qata? Tash do sanë nuk janë sikur këtu, apo të Bacalbi? Mentalitet një që pëthu të tjetër kam bërë, tash fëmija. Shika, besa është shkorti, a je... Ta shkuj, a? Shkollem te kry, gote e ka kry, ta shkuj, zanotin, për, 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 Vile dhe ma mirë, i një mënë, a? Jo, faleminderit. Kështë të dve ty ju, ty vish me shku. Ja, ja, vetëm, ja vetëm, e vetëm se si jem të jetu në këtë, në krye martu të dhe mirë, në me Martina. Martina me gronë në kompun, me gronë në kompun. Gëshka për të thamë Martina. One, këm dojtë këm vetë, edhe për dojtë ti, për i zitin së këm shka vetë, se i zitin për njërë. Dojtë ja kanë lipdo shumë. Po thua? Doja i malë, e kështë bo njët me prej një bik 1200 kg ka 4 e rëgjus e kështë pa 1 kg e zhivë mirë ja, Bacalbi, me maru gulash edhe pasoj për fjes është qëllëra për qëka? Për fjes, gulash ja, ja. E pasoj për martes ta një shënë shumë, të po të bon Bacalbi, nga të këna kalzua edhe manikja është ja, ja, manikja Në, Halo, e kam drejtimet e mija, kalëzina krejt punë tonë, apo dojnë allë me qirë do besnise në për Svicër, edhe e kina krejt sene për podet. Pa, se për qitë punë shkollu. Një biznis, për të shka me qitë në dy gojtë, po. Ku di më rëke e reme shvillu biznis. E den, se te, ma mirë... Po, shkollën për qatë punë, për qatë punë e ka kry. Për qatë s'kina interesum, për në për shumë qesh. Ka do në mërë se për të morë dhe zanotën s'kina interesum. A një qika e me, oj prikoze, ngëm, e laj ish zanon. Po po, në ke kalzo, Bacalbi, e kime të të zanon. I shkëft puna mirë e morë me atë zanotën e vetë. Bacalbi, na shef kina me boshi kën rahat, ti edhe njëherë faliminirë s'pite e Bacalbi. Do zoti bërë qëtë. Do të me këshyrë në edhe pak, dhe ashtë edhe pak rejtë të qika. Heke rejë, sa i nëzesh, kini një vej me këshyrë. Jo, sho zëtë se rejhe që atë, as një abonë në të, dhe që lere e shatë hekër në zetë shtë në nuje fëtëfe, se s'kom qik, unë s'kom rëpë për shpiti zë të dhejëve. Pashu, që ti e fisi huj, po? Jo, unë jem fisi huj, po unë e ku maru qito, unë e ku mojt, unë e ku mrit, unë e shazët e kom hek, kom jo veseja në për Zhvicër, për mi rrit qita fmi, e mi shkollu, e mi prun që di. E nërmal që vetë nga dhe unë për ta. Për tonat kështu për shpi, e ka ke bo ti e din shka ke bo me Martinin, të kumë përzikur. Për qatë për të kalëzoj që të, për shpi të me më mësë jam syj, asë me morë venime për thimit mi, asë me morë venime për burë temin, asë me morë venime për shpi temin. Për shpiton e fëllë, faliminere, shpite e zëtit që për blef të adi për njën një qënë edhe, për qika së për dënë. A bon të qesëm rëmë? Hajde e qesëm. Që ke farë nervoza do të thërë dishka. Që ke farë ekspedimi do të thërë dishka. Pak si shumë këm pas ka morë në humu, a mojnë të mhi në hapë dini. Jë, shë zëtë të fash një qënë harë faliminere, spiteje, Bacalbi, asë për të hi në hapë, tonë e shekli nisë të ne me martu thminë, pa dëshire nësoj, pa pëlqime nësoj, shë zëtë e konë, mo nuk shkru në të bënë, se zëtë me doshme në lajmru edhe në policina dhe lujnë, për të kalëzej vi në lidhe. O, jo, si të shikon po, stakë më e, ti ka ishte dy, po, o. Po, për që ikon ishte dy, kje dhëtë me vendës vetë, është, për jetu që kje fu hash pak më tërë, ne. Kje më është për thonë ju, pa. Amo, unë për thonë pu. A, ne. Ja pja tonën. Ti mo, s'ka më një këmë ratu të një këmë. E në ti pa shira ratu, të e natë jo. Ti më në shpëthon një onë zërë me thonë në një se apë ju. Po unë po thëmë, po se e këmë onë. Po të thire për e cim. E këmë bo për hajë o thire edhe këfure. Po e thire për e cim. Martin, që, Bacalbi, unë në kom punë me dronë. Në i martu, në i na martu, e dinë që shë në martu kur Qikën pa në vetë neve, ku e merë këtë të rejtë? Ku e merë këtë të rejtë? Sa vjeshe martutit? Qështë që qka qka ka lidi pa ju kom këtë tjetër, atin qka kom heku në hunit e drunit i kom shumë orë në që ditë? Po tash... Një këfi po dollë, një rëpë dollë, për që është po ma që në dhe qikën për fa, me ati shku të rupi që të sem, jo shë zë dhe kur shë gjollë, e të më rejtë një damor në ke marë. Që shka për të thëmë?
Ke ik, ke ik, që shkujtuve që këtë jonë për me sprovëm. Po, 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 pa he kur zonë. Her mirë, her keq. I mire, i mire që ka kujton që ka orë këtë një më knoq. Ja, ja. Me më nuk me punu me njerë, se me rahatije, me njerë zilat, edhe me rahatu të thmin të shorani. Moj shte, që kjo është, edhe me prit dekën pjesnin, në shalla kim. Yver. Yver halal. Inshallah. Sen kaçef var mı halal mı? İnşallah ya. Dur. Çelettik bu ne? Bakın bakın bu. Bana şu po hem de kudit. Tamam. Çüşke po tam. Ona ve şu mor. Adı. Ne kan bu mu diydi bu? Biz mi kan bu? Bat sabit. Se cek mi kuyum mu martin? Apo ya ya. Martin. Yo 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 yo. Skik. Prekoze. Falodi. Amonin takam vishuj. Ti je bira me funit e kavolit. Ti në fund, jo vetër. Po vishë të thëve të qush këtë burë e dhe qaqë. Ti, kona tjo, më kona këshe po sami në kodit, që shka po të thëmë. Burë dhe të ka kalëzohë, asë të ka kalëzohë nuk e di. Po po i kina full, krej. E jesë si pas ke full, për më duke. Ku mi full? Për çka ke full ti pa full, pa mu? Ma vishë, a një manë në lartë që shtu? Gje, mas lartë, ishë ma lartë, kjo se gje, burë dhe të ka prinu, unë qikën e këna fejuna. Kosh! Bile Martin. Pasha, që të dritë që e që të reze. Në të më rrëth mu një da morë se ke feju qikën. Qysh e ke feju qikën, Martin, jetë të vaj gare me të? Mos bërtit, që marë ku moshtë dhe shika këto. Mos kishka e me trikov, zërë, me sëmë qarë. Që që prekozë, më sëmë qarë. Shimë s'mi për të qikën se ma që i të tjetër e sopë, një shuj, kajnë në problem. Me qashtë të sërë. Tita kaka. Jo tita kaka, se kjo është e modhe. Ka një problem do të thonë. Ma ti si ka dhënë grosë, ja, mos shef, ti ke dhënë. Basta bi, ona vjen. Ti si ka dhënë si Jack na thotë këtu. Jo, jo, basta bi, ona vjen. Ti keni kry. Për hajr, u bë. Çi vesh? Për hajr pa na vet neve. O Martin, çfarë do të thonë? Nuk ka pa vet me gronë, mos e ftrem mos çao. Nuk ka pa me smaqë trupi familjes tonë ti. Ti u bime yrja. O shaksom, këti ku, edhe të mahollë si ku martu çështu. Basta bi, ona shikën, ona shikën për hasta kanë bë. E ke bë edhe mirë. Në e në marë punë e pisë, jam kohën që kohë që kohë është prekozë e ato. Kërë ke shku, që apelin qike, apelin qike. Katastrofe. Kërë ke shku, gje me mora alfarë bubënin tëmë, që ma si sta më të asta fura gje. Po së të të shme folë për shenë. Se së këna gju që ato ujë. Që aty ke ka e shla frukin, edhe tha për hajtë kjo, klaqo për në bërë. Martin, shka të tonë mërë. Ashtë të rezë të rajto, pështë rajtë martisës të tonë. Që shke bo për hajtë, bacabip, shka ne që për hajtë. Që shke për tonë? Ndërëhet, o vasha zëtët, o habbe bajraktori, o kunot i jem. Në këftë rem i juve është pjellë e jem. Janë ta ku më jep, as ne ke shu, e së du shpa një për hajrë. Që të pat kanë zëj. Me ta onë qikën tonë asë Martinit, pa ma onë lijen kë. Pasha zëtin e marë, që kësë ka fëllë me mune sëtë e më radhesh që të punë. Mu këtë gjem tha, shka lirisht, e ki fjallën të më bënja për hajrë. Me ato, Martinim shku drekë të në në shpirtyne, të dojë e ty një këmë tha për A një veshë të sene, bërë si nusë edhe shko e martu e vetë. Po, qëtë. Bravo, shika, po. Prikoze! Bacabit, bacabit për harës nuk është... Ta më shisha pull prikoze, hunë gjatë të mu. Shazëtëm nuk e prik, asë nuk usëm... O, martë të... Kile bërë shka për bërë. Naj, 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 naj. Bacabit, për të bërë. Mështëm të veshë u gru. Ja, ja. Ja, ja, po, hëni pëthet shko ti vensojnë, Ja shkëti, ja gjoja dikën e jepja se qikën tem jo. Nesër veshën në reqë lyhu, pa ka më një shumë se për gru, për burë... O ty, benu vesh! Në një gruja. Në të për burën, gruja për burë rasmi. Lyhu mi gjësë që shë për të prikazë e qërën sërë. Prikazë, dhe! Në të sabim, së mi e më në bërtit fëmive, kështë sa të zimë... Lyhu pak, jo shumë. Asë momi, asë bobi së më beskidi. Aaaa, një të qarë t'jo mëne. Halo, këtë dojnë për mu, ha? Që shka për tërë? Veshësh, nëreqësh, dhe këtu lomë, që të këmë më fjollu. Japë një kërë të përshë. Unë dhe në trapë me Martini. Doja i ve, i qërë të zetit, unë gjëmë ka thënë unë zme të voga, ku më të mbikët. Më më për vetja për qka? Bashme një kushoj dhe vitë. Kjo derenet, Gjolli e zetit e shë. Masanina, kje e këqyre dhe gjolli e ti ati ku më thonë dhe unë. Se është të lidh një konë. Dhe kështë kjerë të Rakovica. Gume e mërë. Ku ku sakat? Ku ku i valet? Në këllicë? Ja, ja kështë dherë filë gjolli, po një e ki kështë tonë që pa, më takë thuj, du të me qënë në rejë.
Martina, ju të jeni. Ato, një peshë, që ashtë të një jone? Si shem të jeni halë. Qërë batë sa bim tash? Apo, më lënë tash një edhe më pak më fërë. Haruaj, ke ka gjurë, dhomërë e jëtë, e ka amin 20. 20, o, ma i vetë i zitë, ja kishë për 3 amin, ma i zetë, kjo 20, dhe me 40. Batë sa bim, tash dube, shi të dhënë pak e remë. Që të më sotë? Më sotë është e vlodi, jem, tash kam drejtë edhe une. Po, më të ne, po, më të ne. Kjo të dosht me fiju, kjo të dosht me nalë, vish mu së mra hysë me full kërgjën. Fal, fal. Batsabi. Fal, fal, a mo më s'ma zgatë. Qërë, une dhënë fjallë së të kam, për po kërë herë. Po, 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 pra kvazja të kosti shumë, unë në arsy sajna kam full krejt. Po Batsabim, mase je i zot i shpis, mase i pas e thon njërit huj, na me dal mi shit mu pa djali e shika nuk ka dert, te ke funet nuk ka dert. Te ke funet prekozër, ngo popet, ngo popet, shika popet. Prekozër, kur full popet, ngo. Na ta shihe. Me dal mu pa shika djali nuk ka dert. Po prap. Po në fund, në koftë se fëtë shika jo, ti shkone puna tina, unë jam mënu, unë jam bo fjallë mirë, po s'ku ka konë kësmet, shika nuk është takartë, me zërë të sënë ja opim. Tamam. A? Tamam. A është? Pse del 5 datika shika një, se të këti e shërë, dolem kështë të mdjene e vunice, në esen që në e ka namaz gjohë e shëlena, dolem të menon të anë, kështë të këshyrë dishka. Shka me bo mërë në namaz gjohë, të kam lion me, thamë. Del me qikë tonë. Ja pas avon fjallë njërit huj. Se le ishin aj market. Ma ka laj se namaz gjohë, kështë po plejnë atë qipë, sa me në po kush namaz gjohë. Jo, për ja i thash, po tha jo se së në shëpirov, thamë. Kushtë ja pasavon fjallën? Mirë, të derë shihën e ti thët ju. Haj, mirë, u krykje për më. Ketë, ketë mirë, Martin, në fundë së në pilqirë. Pashka? Thane, dole në shihën e në fundë të thët ju. Ja. Ju mund me thët ju. Letë vendos prekozja. A më unë këmë thëmë, po. Ti këtë thënë po, ti këtë e shto se betë. Unë e këmë bërë për hajë, ju thëmë ju, se të në këmë thëmë, po. Ti bërë e ka jep, se dhe në pa thonë jep. Unë e fjole shtemë të mashtë, nuk i bi! Hani, po. Ma të bimë në sta prishi, po asene dosë. E prishti që qke me thëmë. Duhër që lorë me, unë i thëmë që në të zetit, ati dy zetit, hajde me në qikën. Ja, pasha zote, ja. Oste ju kjo, ashtu, jo. Jo, jo. Ja, ja, baca bimë. A, i vjen edhe në kraj e kopë. Pasha zote, e kopa i në kra, veç edhe më në që si atu fin lull të bollë, të lëvosh, këtë Martini që ku ka ma alë të qosa. Martini ku tonë ati vëzve që Martini ka thonë... A? Zvicër. Po, po. Ka që e marë qikë në në qëtash edhe i bëj kopera atë gote edhe kur të bollët, në sahat pluk hafen e kima nikën dhe qikë të qikë. Po, a më pavon në rjo saj, on, nivellin e dyti ishte e krytë gjëmënishtën. Po. Edhe testin të të krymë sështë të na interesu. Martin, dhe e stine këmë thonë, Martin ta ka qurë fjallë. Jo, jo, Batsabim. Tash ty tjetë fojë, unë të qka që potam, si t'ni mjo afru. Tash, nësë që në maqit, fojnë të në mu. Ti putë me thonë, moj ma shu që kopilin, para të më pa më thonë. Shko kështu? A zëtë të preshim belej, pa. Unë i këmë thonë. Sa të të thonë njeri nërë syo, të të thonë si këmë s'ta këmë bo për hajë. Korrejta. Po të këshyrë me bo belej e tash edhe mes me e këtina. Si grotë mu, para të reke po, mas të reke jo, unë e kryva, ti meru me me shtash, vis dije që këtë një herë u konë tjetë, se këtë është dinë të grojëm. Shka? Kur ke hek dërë, një gjakë bërqë. Ane. E tash të të në gjërë. Naj, naj. O, pëtëm, joje, mësë që tash të ka doni, këtë më shku, që është një gjakë bërqë, dije të huj, pa i thonë, unë e pa i thonë, rrë pas kur gjë. Ti e Kërësurja unë e këmë kërë punë. A, unë e po të me shku në shpet, betë. Shpet të unë i? Jo, po të në me shku në shpet qërët. Ti po në ashtin shumë problem. Ti po të në në nësë. Që shtë Andrejsh po në në lojës? Qikaq. Pash! Unë e qikaq dita, qikaq tha. Halal të koft. Në koft shatë gjallu, në su bashkë ke punë. A, po fu, i kena gjallë bashkë, me ku mi thonë tash jo, i kena gjallë bashkë jetë huja? E, din, hanë e donë qështu, po në tash jetë dërë, a i mund më të shumë letë, ja thët pagu më mani martes, 23.000 euro, e lohë e dina i sa lypë tash, sa ti te këtë vetë? Ka drejtë, te 100.000 euro me të shkilë, ja të thët një gjakë bëjtë maki. Pas po t'jenë more që në t'i bërë. Dhe i kozë! Ma të bërë, mësë më vërtit shikës. Qërë, shika popit. Shumë të më rinu me fjolë. Shika popit, qërë,
E fi si t'ju, unë e prilej, sa kartë më kumë? A del problemus me dollë? A del problemus me dollë? E, vëllohë. Po thënë du t'mi apagu një dosën përsh. Ju t'hongër dë dreshi ty, e ta hongër dë dreshi këtë vëllohë, e ja hongër dë dreshi këtë ilën e fleshtë, po t'flesht t'i shikon, e t'flesht kini me metë, e ta kanë ngullë një herë, e dy herë, e dhët herë, e një shqin herë, e ty du t'me ta ngullë një të madhë për më mushti me, apo ma kopë, me gjithë to, hajde, qënë, dilni, hajde pas abim, ditën e mirë, falimin dirë shumë. Kape, në zërba pishë të botin në në, në zërba pishë të shafet, që shafet thëmë, shazëte, e në të më rrëftë që të një da morë, kimi jetë të qatë të pore për të e qikën të amës ime maja. Hajtë është, merë dhe një është, hajtë. E unë pa thëmë. O pa shanë që të një që i të vjetit, që ka ju e të këmë e hitë dhokin të shpi. Ba, ja, ja, ma shumë. Pa shanë që ditë, bërë që në shka të përbohë. Basa bimë. Hajtë, hajtë ditën e mirë. Hajtë, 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 Hajde li ashtë dilim pishpiz. Hajde dolim në borë pak. Hajde dilim pishpiz, hajde. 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 Hunger dreshi. Që në ka bo. Iu, manike të hunger dreshi. Tash me na i dolle dhe 100 euro për i dur. Iu, Martin, ty ma shumë sa ato hunger dreshi, po po t'ile. Që përboj në mamë? Aj, mama nuk di fal me papin të rëdhame si shkaj pensioni dy qesh. Nuk mënët mama, mame du... Atë shkojnë në Zvicër. Qysh me lënë tash papin, bele, iiii...